Butter on hat, Mann! Sind Sie mal zackerstück? Ni jo que tu, Juliana. Te vas pigar i xala. M'ho ha deixat pigar, mi. Ti venera mo se pots pigar heit. Tu saps de tu saps d'hora que se tira el dit surri. I a la vdec si xala que s'metre en gif. Mo si bëni mal kime oltit. Ja, ha, fajn. Qa do më ardhjit? Tani, më fanë një pak. Për fatë kesh nuk ja u dha status në big. Po. Dhe më vjen kesh. Po qarë patën, pse? Qa të vjetë që mu? Më vjen shumë kesh. Po ty po tërdi kesh na e 5.000 euro, shta milën këtë mua bit me një. Qështja, ti vjetë kesh. Qarë doni? 5.000 euro. 5.000 euro. Po pse t'ja u japun? Jo, jo, na e pleke ti se t'ja japim në të? Po, po. Vazhdojmë. Vazhdojmë me Jurin. Venera. Po, pse të kuqe Venera? Qa të them unë, do me thënë kënga as kishte as një gjë profesionale brenda. Seriosisht. Ju ahu. Edhe, ju të amartë keqen, po. E ti si kënduat ju? Si kur këndoj njerëzit në dush. Në dush pas e këndotimi motër? Po së kënoj do të që amë konvikt dhe maron u ingrot shpejt. Kurse unë nuk në imë dush se shqetsoj dhomat e tjera të motelit. O, për bo si javlen pare, leje, s'po mirëm. Si, si? Si? Nuk javlen, s'po mirëm. Nuk javlen, a vashtu ti nga qore, apo se kine burin e nega mrapa. E ta kabe ma ty ta bëjmë të lef, mos vitë tre ditë në shbi. A di. Ta bëj, e ti ka i bëj? Hame. Ja bëj burin t'i shkoj në paterica në shbi. E në ti thot ku pas kam qenë. Qysja më rastuja. Ardito. Sa Ardi. Ardito, me shku në motel me sa Ardin. Ma shumë për te sa Ardi se mu. Sardi, qërë do thua është ti? Në talë për hajë, e, po. Hajë se për hajë, te, për hajë. Siko gota da që se... Bëja qikë serio, se botë shudë është që ti. A mund më, a kini vure kërë e vretjet sardim? Ha, me? Sigur e ka plaku vetë me cigare, s'di që me thonë. Ha, me? A më tra? Se është djallin mirë? Që a djallin mirë më? Ame? A im ka qyti notë më papë mu këshu sartemi! Sartemi ka qyti? Sartemi, unë isa për bërë ti ma bote mu këshu! O putala që është i qemi, a pasaj më rokuas! Qyqja! A bra? A mos arke? O gota, biti kishtë shumë probleme, gota. Ku kishtë probleme, ma? Biti. Biti probleme? Në gjokë du! Mos fëllë për sa bitin, zë me bo me tarë sa bitin, këtë se di qatë të bo me... Sa dish? Të thëmërën. Juli... Po qatë të thua, shatë të... Ja, kërë është profesionist. Imbaruam të gjitha, po të gjo. Ha. Performanca juaj ishte kaj që dobet, po shumë e dobet. Po, ka drejt, fësi. Kam të drejt, e shikom ja kam të drejt. Ka drejt, është profesionist. Tani ju e dini që kur hy në skenë, duhet a bërë skenën për vete, jo të rëzorë si urzove ti njerë, e para. Ashu ke drejtë. E dyta. Po bom, to. Ju hyni si kur dilni tani. Ashu është ashu. Ritmi nuk e mbani. Qa të thupi se smarë vishë si gjo? E mu hynë ritmi, e dele ritmi dhe juve sjeni në ko. Qa të dhe mu? Po dhjo në fut e qipë të që mora vesh ashtu një. Po, ka drejtë. Tani, e do një trotë shfare ju? Me që si pëllqen këshu. Po s'keni fare, po fare, vesh muzike, fare. Qa kena probleme nimi? Vesh, muzikore. Po në gina me knumi, jo mu vizitu si probleme veshën të. Qok jo mu? Mi qok me gotë kongre, që keme veshën? Që jetimi, o të rinë në gjithë, në rogë e jetimi. Qok jo e kemë me veshën? Polti. Mos! Hajtë maroj ajtë gorja të shi. Mos, mos. Mëtra, kusë është a ime? Olti curimi. Kësë olti curimi? A ime është olti curimi. Kësë olti curimi? Po. Qyqja? Po në dhja plak me mjekër me qeleshe kërë. O, Bajram Curi, ajo idiote, më shetë e në në të nashurisim. Shë e bëkë shumë i konviktorit.
Vajza, mirë se erdhët. Do të thonë keni lënë një punë shumë të rëndësishme për të ardhur këtu, kështu që meritoni një duart trokitje. Notat e poshta i keni shumë të hapurat, shqyera. Notat e poshta. Po ti shif notat e mrapë me të lartë. Notat lartë. E mu meru ti, me mu meru, ha? Notat lartë i keni shumë të mbyllurat, fatat, vogla, si domatet e besë kalakut, që ose njifni. Atëhere, kënga. Refreni, si të duk të lutem? Këngë idiote, pas një kuptim, teksti pa kuptim fare, kështu që nuk e di qatë të më shumë. Kërë ki teksti pa kuptim, ti më... Më falj. Mola fazane se hy... Nuk kam pa në i herë. Qa keme tekst, më tekst që shumë i përgjë? Jo, përfaqë që se ishe tekst. Po, qa është ai tekst me rënkime, uf, of, pof, uf, duf. Një gjukë të tisa i, ai refrena ka dalë për i shpirtin e dhe mërë dhe. E diti se e kam dhevë kukë në djerë, se s'ka që në dhe. Qa të gjimë? Qiq. A që në përgjë përgjë i herë, më vetëm t'i fletë, veç t'i bovërejtje, ku do t'i qa do? Gjitha nimi, e t'i kam nodhi notin. Amen. Shkova Milandin motel, marru në puna, dollu t'i curi posh krevatis. Qa thunë? Filoj t'u dhonë vrejtje t'i. Amen. Jo t'i së shveshe mirë, jo t'u shqipë, si shduhet, jo t'i shqipë. Qa do me unë të qa? Jo më da, me Ahmetin nga të rëf. Pushaje, motra. E se fatë qerosin ke jurija? E shof. Ja ka frikën shumën ati qerosin. E pej që nuk e shtypi. Që se shtypi mi? E shtypa unë mroma dhe. Sa të thume? Motra! Ame! O bobo! Sa jekë motra! Motra, një sekund! Nuk mos flasësh ashtu për atës, a i është kompozitorë me. Qa është mi? A i është pianist i marun me. E ne e kuptova. Që është pianist? E kuptova që është pianist. Nga e kuptove? Që i bote gishta dhe mi motra. Me vërteme? O, sardi, o futi i miksim të pasë në shumë. Me vërteme? Qyqa, e, disa i egrë mi mërë. A ime? A ime, sa të bune? Qyqa, mi mërë. Shmi ka bo Vivaldit mërë. Shë mi mërë. Motra, i se komu, po të flasë të ashtu për Uliksin, se ti qa babi ka Uliksin? I ke ka babën të shumë. Po qërë? Pojtë me. Uliksit. Nuk e ka Uliks. E ka Ulis. Uliks? Ulis, pa kë. Ska kë a ime? Që ke mërë këtë mi buda lajqeve? Kam i kapo ku t'i gjoar diti me qatë të t'i. Motra, një gjo se t'je ke fajnë që kena humë sot. Se kena humë mi? A më dhe që kur t'i vesh brek t'ku që e ke sukses në skenë dhe fiton? Po. Ja pra që t'fitum. Qyqja brek. Ku i kemi? Stresi të raft t'bika, stresi. Stresi të raft t'bika, stresi. Stresi të raft t'bika, se mi ka mostru. A bas? A bas? A bas? Vazhdoj.